Mendova thash ta shpjegojmë këtë libër se si me bo David, si e kanë bërë Davidin pejgamberët Allahut subhanehu ve teala. Çdo kush prej vëllezërve, shumica prej vëllezërve kur dëgjojnë për Sheikh Rebin çdo herë e kanë një lloj akuze apo duke thënë që Sheikh Rebia apo ata të cilët e dëgjojnë Sheikh Rebin jo Rebiovca apo Medhali apo ku e diunë. Kjo desha ta sqaroj që Sheikh Rebia është prej dietarëve të Ehli Sunnitit. Nuk ka dyshim në të që është prej dietarëve të Ehli Sunnitit. Asnjë dietar i Ehli Sunnitit nuk ka thonë që Sheikh Rebia është bidatxhi. Në këtë kontekst unë po flas. Nuk po flas në kontekstin tjetër që mundot me thonë nuk pajtohem me Sheikh Rebin në disa kritika të cilët i ka bërë. Kjo është normale, apo? Mundot më thua, me thonë Sheikh Abati për shembull, siç ka thonë ai është burr prej Ehli Sunnitit. Mirë, por në disa çështje nuk jemi pajtuar me Sheikh Rebin. A ka të keqe? Nuk ka asgjë të keqe. Thot nuk po paralajmëroj, as nuk po kritikoj. Por se thjesht po them që është një nga dietarët e Hlusinitit dhe në këtë pikë ka bërë gabim. Kaç ka thonë Sheikh Abdulkadir ky Sheikh Abati. A mundem edhe na me thon? Mundem me thon, mundem mos me thon. E rëndësishme është themi se ky është burr nga Ehli Sunneti. Përderisa ti o i nderuar po shkon prej pi arsyeton disa kokat bidateve. Duke thënë se ai ka pas për qëllim kështu dhe ashtu, që kanë pasur gabime në akide, ata pi arsyeton. Atë pse nuk i arsyeton një kritik të Sheikh Rebis që e ka dhënë ndaj një dietari të caktuar. Mos e merr. Por arsyetoje si dietar apo? Pasta na e dim që në shkencën e gjarkit dhe të adilit, shkencën e kritikës edhe të lavdrimit, janë tri lloje të dietarve. Tri kategori të dietarve. Kategoria por janë mutashaddidun, janë dietar të ashpër, të cilët shumë kanë qenë të ashpër në gjykimin ndaj njerëzve. Një gabim e ka bo, ka thonë, hoa, më pëtë di, për njeri ka thonë, kjo është bidatxhi, këti si mirë, kjo është kedhap, kjo është gënjeshtar. Kemi të gjuar në këto terme, dhe më thonë, prej djetarve të hershëm. Pastaj, ka më të sahilun, ata të cilet janë të leht, që nuk i gjykojnë njerëzit shpejt, hatta i arsyetojnë, shumë njerëzit i arsyetojnë. Edhe mesatart, të cilët janë mes të ashpërve dhe në mes të butëve. Është një rregull vllazni. Nëse një i butë, dietar i butë, i thot një personi të bidatxhi, mos lyk më për dietarëve të tjerë, arsyetim për atë person. Sepse ky i buti është shumë, domethënë, tërhiqet për me bo personin bidatxhi. Nëse ky i buti e ka bo bidatxhi, mos lyp më arsyetim. Nëse i ashpri e ka arsyetuni një person, atër thot ti mos lyp më me bo bidatxhi e ta. Merë një si regula, atër. Ndërsa mesatari është mes të ashpërtit dhe të butit dhe ka pas me dietarët se të kanë thonë se Sheikh Rebi Ibn Hadi al-Madkhali kategorizohet në dietarët e ashpër, por se burr nga burrët e Ehli Sunnetit. Edhe nuk ka dyshim. Sheikh Albani rahimullahu taala kur e ka kundërshtuar se i të kutbin edhe disa kuka të bidatit Sheikh Rebia që ka shkruar libra, thot ai e mban flamurin për gjarkun e ta adil. Mbajtës i flamurit apo? Thot Sheikh Albani rahimullahu taala për Sheikh Rebin. Sheh Uthejmini e lavdan, Sheh Ibn Bazi e lavdan. Pas vdekjes tyre, Sheh Fauzani e lavdan. Mirë po, ka prej djetarë tjetër të cilët nuk pajtohen në disa kritika që mendon Sheh Rebia si jënë bidatxhi dhe realisht ata nuk jënë bidatxhi. Sëpse djetarë tjerë e sëqarën dhe ata vetë e sëqarën vetë vetën që nuk është ashtu si që të Sheh Rebia. Kjo është bindja e Ehli Sunnetit, kjo është bindja jon ndaj dietarëve.